Burri që qëndron i drejt në çdo ditë që vjen, ushqen me besë familjen, ban shtëpi në këmbë. Rruga e tij është e thjesht, kur me zemër të plot. Respekt fiton me vepra, jo me fjalë nëpër botë. I nderi i tij është armë, mburojë në çdo stuhi, i nënës ja që s'ën zemrën me sjellje që s'ndryshojnë. Atë ditë punon i pastër, ëndra që ndërton dhe gruaja e ndien krahun, një mbështetje pa fund, dhe të s'ka në fjalën e tij, gjithmonë qëndron i drejt. Rrënjët e tij të forta, fëmijët i shohin dritë. Shekull pas shekulli, shembull i mirë mbetet. Hapi që hedh është mësim për ata që vinë pas. Është shtëpi që mbështetet në besë, nuk bie kurrë poshtë. Mendja dhe zemra bashk, ky është thesari i pastër. Është një thesar i çmuar kur burri rri i ndershëm rreth tij, lulzon pa frikë çdo zemër që e njeh. Si guri heshtur mban stuhi, nuk ankohet kurrë. Te gruaja është krah i fort, dashuri që nuk shuhet. Hapi i tij që t'i jep tokës bekim, edhe prindërit e shohin me buzëqeshje të butë. Syri i tyre pushon i qetë, krenaria i mbulon. Ai e di se nderi nuk blihet me asnjë lloj ar. Rrugës së gjatë të jetës mbjell besim me fjalë të bardhë, i përulur në fitore, i palkundur në dështim. Çdo gabim me kthen në mësim, jo në turp të fshehur. Mëson fëmijët të ecin drejt, me shpirt të hapur gjerë, udhëzon me shembull, jo me zë që thërret fort. Ata në sytë e tij shohin se si ndërtohet nderi, rrugët e tyre ndricohen nga hapat që ai la. Yeah. Ndershmëria e tij sjell respekt dhe dashuri, aty ndërtohet shtëpia, themeli i çdo shtëpie. Të forta janë muret kur zemra rri e pastër, ushqyet larg furtunave, familja rri e qetë. Rrugët e vjetra njohin, fjala e tij s'ka njolla, i mban premtimin edhe kur koha bëhet të rënd, lidh brezat me kujtime, me rrëfime të sinqerta. Ai është dritë e qetë kur nata bie mbi qytet. Larg zhurmës së kot qëndron shtyllë në errësirë, lumturia në sytë e fëmijëve i bën zemrën të shtjell. Tek ata si trashëgimi, jo pasuri pa fund, rrugë të ndritshme karakteri, pa gënjeshtër e mashtrim, mund ngjitet brez pas brezi, kjo dritë që shuhet dot, edhe kur ai largohet, rruga e tij s'harrohet. Burri i ndershëm, si një thesar i gjallë, mbështetje për gruan, zemër që rrihet lirë, krenari për prindërit, frymë që sjell damar, shembull për fëmijët, dritë që nuk mbaron kurrë. Burri i ndershëm, themeli që s'rrëzohet, në çdo hap të jetës, respekti i tij qëndron, dashuri dhe besë, kjo është forca e tij. Dritë, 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 dritë për brezat që vijnë, udhë që nuk humbet. Ai udhëheq me vepra, jo me fjalë të zbrasta. Në çdo hap ndërton besim, rrënjë të thella në tokë. Dashuria prej së vërteti mban familjen bashkë. Dhe nga ndershmëria lind paqja në çdo shtëpi. Respekt të rritën qetë si dribi male gri, si një flakë që s'digjet, po ngroh zemra ngadal. Arton të ardhmen me nder, jo me frikë e mashtrim. Është ai urë për breze që kalojnë të sigurt. Mbi supet e tij pushon stuhia e çdo viti. Burri i ndershëm, si një thesar i gjallë, mbështetje për gruan, zemër që rrihet lirë, krenari për prindërit, frymë që sjell damar, shembull për fëmijë, dritë që nuk mbaron kurrë. Burri i ndershëm, themeli që s'rrëzohet, në çdo hap të jetës, respekti i tij qëndron, dashuri dhe besë, kjo është forca e tij. Dritë, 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 dritë për brezat që vijnë, udhë që nuk humbet. Oh. Si dritë e qetë në errësirë, ai shfaqet tek çdo brez që vjen, udhën ja tregon, atje ku fjala s'mban, vepra e tij flet, rrugën e karakterit tua lë trashëgim. Ndershëm deri në fund, kjo është pasuria.